6 persona u vranë në Irak të dielën përfshirë një gazetar televiziv, Ala Edvar, një gazetar i krishterë i cili punonte për një televizion lokal u qelluar për vdekjen në Mosul. Vdekja e tij vjen pas sulmeve të muajit kaluar në pokët e qytet, të cilat lanë të vrarë 3 gazetarë të tjerë. Po ashtu në Mosul, në dy sulme të veçanta u vranë 2 persona të tjerë, ndërsa në perëndim të provincës Nineve një bomb vrau një kapiten ushtrie. Mosul është kryeqyteti i kësaj province. Në jug të Bagdadit, ndërkohë personat armatosur vranë pronarin e një restoranti, ndërsa në një sulm të ndarë mbeti i vdekur një ushtar. Sipas Kombeve të Bashkuara, më shumë se 1000 njerëz janë vrarë në Irak gjatë muajit të shkuar.